بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل لابدرويم أتا فلندرويم وتم بريتين ديم ذا فالي كركويم كركويم برويت أتا الله عز وجل نغا تكشية تشبية وذا ويف رابطونا أتا تسلنا وزن الله ممرسين ذا ورسين يتين نكا كورش شهوم درسا تسلنا لنا هم بمدرسين يتين نكا كورش شهوزن Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok dhe rival. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe sonte do të vazhdojmë me legjëratën e radhës që ka të bëjë me dispozitet e namazit. Letësisht në legjëratën e kaluar kemi filluar me spjeguar në lidhje me namazin e gjumas dhe kemi treguar pak për rëndësinë e gjumas, për rëndësinë e namazit gjumas, edhe kemi thonë se namazi i gjumas është obligim farz me Koran, me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me konsenzus të dietarëve. Dhe kemi treguar kushtet se për kënë është obligim, edhe kemi thënë se obligim është për atë cili është musliman, i cili është domethënë moshëritur që ka arritur moshën e pjekurisë, mirë po është edhe me mendje i shëndosh, është mashkull, nga se gjinia femërore nuk e kanë obligim gjumon, është domethën i lirë se robi se ka obligim gjumon, edhe është vend vetën se musafiri nuk e ka obligim gjumon. Edhe disa çështje tjera që kanë bëjnë me lidhje me këto i kemi cekon në legjëratën e kaluar, ndërsa sot do të flasim në lidhje direkt me kushtet e gjumos së gjumos, jo për personin që e ka obligim, se kush e ka obligim, por do të flasim për gjumon se gjumon, cilat kushtet duhet mi plëcu që njeri ju apo më vle edhe më logarit se është gjumon. I kanë cekë djetarët katër kushte. Kushtën e pare kanë cekë koha në gjumos. E këto ka mos pajtime me djetarëve se kur është koha e gjumos. Shumica e djetarëve, tri me dhehebet, Hanefit, Malikit, Shafiit, thujnë se koha gjumos është me kohë drekës, fillon me kohë drekës edhe përfundon, kur përfundon koha drekës. Edhe shumica absolute e djetarëve e kanë këtë mendim, e gëse kanë ardhë hadithet dhe vërteta nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se aje ka falë gjumon zakonisht masë që ka hi koha e drekës. Mirë po, ka dhe mendim tjetër. Për shembull Hambelit e kanë një mendim dhe thojnë se koha e gjumos fillon në atë kohë kur fillon koha e bajramit. Edhe pse në më mundesh me falë pesë i kohë, a obligim bëhet masë që të në koha e drekës. Kjo është mendimi i Hambelive, edhe jenë argumentu me disa argumente që të regojnë disa nga sahabit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thotë se kena falë gjumon e jena kryjtë të shpia edhe s'kena pas prej murit në i hije për me hi nër hije, që kuptohet se o falë gjumoja edhe hale nuk ka fillu hija mu bo se nuk e ka kalua shumë dhe më thonë djeli zenitin. Se kur të dëmohon dreka, hinë masë që të vjenë djelen zënit, në piken e mesme, e që të anon ka pak ka përendimi.
që tërhen koha e drekës. Edhe se të fillon me anu ka përëndimi, automatikisht bëhat hija kauna e lindjes, e gjithë trupit saktuar. E ky personi, sahabia, po thotë, ne e kena falë në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem gjumon, edhe jena këthy mas gjumoje, edhe nuk kena gjithë hije, me hi nër hije në përmurët e shtëpijave të Medinës. Ka një hadith tjetër që të regon se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thot një për sahabive dhe kena falë gjumon në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe nuk e kena bo gjumin e mas drekës dhe drekën vetëm mas e që e kena falë gjumon. Që i kuptohet se thjesht këtë gjumin e mas drekës e kam bo kod vetë, po thjesht mas e që u falë gjumon e që kuptohet se gjumon e kam falë para se me hi koha e drekës. Edhe mendimi i tretë i dietarëve thojnë se në rregull është, shumica e dietarëve thojnë se koha e xhumas hyn me drekë edhe përfundon me daljen e namazit drekës dhe hyrjen e namazit të këndis. Mirë po lejohet me u falë edhe pak kohë para se me hije ajo koha e drekës. Nga se këto hadithet që i ceka më herët, jepin me kuptu se e kanë falë dikon gjumon në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nasi kohë dikon para se me hi dreka, edhe thjesht kur e kanë kry gjumon, vetëm se ka hy apo o konë në filet e hyres e namazit të drekës. Këtë mendim e ka, dhe më në shekhin Bazi, Mesadion, Shekhu Themini, e djetarë të ndryshëm, edhe pse thash mendimi i shumicës së mëdhëbeve, thojnë se namazi i gjumas e ka namazin e drekës. Hynë, kur hynë koha drekës, edhe përfundon, kur përfundon namazi i drekës. Qopë se thjesht para se me hi i këndia, të këbirin filestar e kam ri i momi me që gjemat, me hy namaz gjumas, faktikisht e kanë mëri gjumon për atë ditë, ndërsa kjo kemë mendimi se namazi i gjumos fillon prej kohës bajramit, nuk ka ndonjë argument që mundësh me gjetë argument të vërtet edhe të qartë që mundësh me argumentue dhe me thonë për këtë qështje. Po, mundësh me argumentu me këto hadithe që ka falë pak para drekës, edhe pse zakonisht e ka falë mas drekës, ama me thonë që është koha e gjumas pej kur hinë koha e bajramit, nuk ka ndonjë argument të qartë edhe të vërtet që mund është me argumentu me të. E koha e bajramit dhe të në vjenë në vazhdim, koha e bajramit është kur ngritet djeli pasi që lindë një shtizë në horizont, që i bjenë dikon një 15 minuta plus minus ato 1 minut 2, të nësajnë ma shumë më pak. Thjesht, që kjo është koha bajramit. Ata kanë thonë që pe kësaj kohë mund është me falë deri sa del koha drekës, mirë po si që thash, mendimi shumicës është që koha e gjumas është koha drekës, e disa kanë thonë që bën me falë pak para drekës, mirë po me falë ma herët, nuk ka ndë një argument dhe më thonë të qartë. Kjo është sa i përket kushtit e parë, se kur është koha gjumas. Kushti dytë është, sa vetë duhet me kanë numër që mu banë ai numër e që përmes ty në realizohet gjumaja. Edhe këtu ka mës pajtime me zjetarve, disa thojnë duhet me konë 40 vetë mës pakti, më banë 39 plus imamin ja, 40, qofë se ka ma shumë së pishpun, po me pas më pak nuk banë, disa thojnë 12, disa thojnë 3 e ma shumë. Do të të regoj argumentet e se cilët pe i tyre, edhe do të shohem se nuk mund është mja qitë gurin nështë nësë një meselje pe i tyneve të parave, as të 14, as të 12. Argumenti kryesor i tyre se duhet me konë mas pak të 40 vetë, e marin hadithin e Sa'd bin Zurara, edhe Musa bin Umejri, kur kanë kaluar në Medine, para se më shpërngul për nga mberi s.a.s. Që ose të kujtohet, kër kemi folër për disa për sahabive, për e mberi, s.a.s. mi ka dërguar, pra se më shpërngull vetë,
shumicën sahabëve në Medinë. E qysh fillim I ka dërguar disa që ja ka mësu fejnë për ty në Musa bin Omeri. Edhe këta thënë e kanë folë gjumon hale pa ardhë për jamberi sallallari vesellem në Medinë. Hale sa ishte për jamberi sallallem në Meke, këta e kanë folë gjumon. Edhe transmitohet për Sa'd bin Zurare se kërë e ka të folë gjumon kanë qenë 40 vetë me ta. Pashtu transmitohet edhe për Musa bin Omerin që kërë e ka folë gjumon faktikisht kanë qenë 40 vetë me ta. Edhe argumenti I tyre është se si kur me qenë në memorit e tyre, në ndërdijet e tyre, se numri që duhet mu plotësu për mu arrit aje kota që bën mu falë gjumon me atë në gjemat, duhet me konë 40. Ka në argument e tjera, mirë po argumenti ma I fort është kjo argumenti që përëtë e kjonë. Argumenti atyre që thëjnë 12 duhet me konë më spakti. Është fjala për ajetin kuranor në fund të suratul Gjumë'a që Allahu Azzevel të regon një rast që I ka ndodhë vetë për pejgamberi sa sem të e falë gjumon e që ka ardhë karavani të regtis pej Sirisë, pej Shamit edhe me dinast kanë pas pasëria të edhe qysh fillimet e tyre kanë qenë realisht dëvarëfër edhe ajo interesës se që ka përuni faktikisht ai karavan me qka erdhë, qfar breqet e sili, ka qenë pejgamberës sëmë qysh fillim edhe e lojnë gjumon edhe dalin me prit karavanin. Edhe thojnë kanë metër vetëm 12 vetë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vazhdu gjumon. E thojnë se faktikisht me këtë numër po bëj kështë të ka kusht me konë 40 vetë. Se me kanë konë kusht 40 vetë, atëherë kur kanë metë 12 vetë, për janë bere se se më doshtë me anullu hytëbën. Po se ka anullu, ka vazhdu, edhe pse ka zbritur masandena një lej qërtimi edhe edukim nga Allahu Azzawajal që për veprimin që e kanë bo dhe se nuk është doshtë me bo një gjatë tilë dhe me lonë për janë bere në sallallahu alaihi wasallam vetën atë në gjami nga se Allahu Azzawajal është furnizusi më I mirë. E argument që duhet veç me arrit numrin shumës, e në gjuhën arabe, numri shumës është 3 për pjetë, se dyshin nuk e llogaritën shumës, se ata I kanë 3 numra, e kanë, dhe më thonë, për nishin, njësin, e kanë për dyshin për 2, edhe e kanë shumësin për 3 për pjetë. E thojnë ajeti që ka thonë, ja ju e ledhine e mënu, idhe nudhja li salatim, jo mil gjumëa, fesa u ila dhikri la, o ju të cët keni besuar, kur thiret për namaz, ditën e gjumës, shpejtëni në përmendin Allah o të zëvëgjel, ka ardhë, o ju cët keni besuar shumës, edhe shumësi është 3 për pjetë. Dhe ato që qysh ka ndodhë, a i sahabia Sa'd bin Zurare, apo pejgamberi, sa sem qysh ka metë me 12 vetë, të regën vetëm një realitet të tyre që shu kanë dodhë me falë. Ati në I kanë dodhë me falë 40 vetë, këti kanë dodhë me metë me 12 vetë, mirë, po nuk kënde një argument qartë, dëvërdet, se përcaktën, dhe më thonë, këtë numër, apo atë numër, a të rëthojnë, që fëse sërtë përcaktu diqka me shëriat, këthejem në atë qka ka përcaktu e gjuha, e në gjuha në arabe, të reshi, është, dhe më thonë, shumësi edhe mjaftën. Kjo sa I përket, dhe më thonë, numrit, edhe nështë të mendimi maj sakt, është kjo mendimi I tretë, është mendimi dhe Ibni Tejmijes, edhe djetarëve tjerë, që thjesht, dhe më thonë, edhe në qëfë se tre vetë janë, bënë me falë gjumon. Po, hoqë me thonë, po gjumaja ka jeshin e vetë me konë, me këllablak, në edhim këjtë, po edhini që në kodë pandemisë, mu mujtë mu bo tre vetë, Abdo nëse nuk konë sukses. Edhe ka njerës që ka tre vetë e kanë falë gjumon. Ta shumë jë thunë aty në që e në konë tre vetë, më se falë një gjumon, dhe më thonë se faktikisht duhet me pasë 12 vetë, apo duhet me pasë 14 vetë. Jo, ne adim që gjumaja e ka atë frimën e vetë, bashkimit, të unitetit, me marë pjesë sama masovikisht e sene, Po në qëfë se vjen gjendje të jashtë zakonshme, gjendje rrëthonat të jashtë zakonshme, edhe tre vetë me konë, me e falë gjumonë, në më thonë, në shala nuk prish punë. Kusht që kanë cekë tjetër për
dhe më thonë për gjumon, e kanë cekë që me konë njeri venali, mësë me konë mësafer, thjesht, dhe më thonë atatë se të falin gjumon, duhet me konë vendas, atyri është bo obligim gjumoja, jo mësaferve. Nga se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka u thunë shumë udhime, e ndonjëherë ka pas ushtrim me vete, e ka ndonjëherë ka pas me qindra njerëz me vete, edhe kur nuk është transmitu se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka falë gjumon kur ka qenë udhëtar. Pra thjesht kush tjetër që e kanë bë, kanë thonë pa tjetër duhet me konë njeriu vendas, edhe ai i cili e ka obligim duhet me konë vendas, mirë po dhe gjumaj si në tërsi është obligim për vendasit, nuk është për obligim për ata që tjenë për rrugë, që pëse falin s'pi shpun, Allah i ka bolë ja botë, mirë po dhe më thonë obligim nuk e kanë që pëse s'janë dhe më thonë vendas. Mirë po, këta të cilët e kanë këtë kusht që duhet me qenë gjemati vendas, edhe të medhebit të ndryshme që mshanë në medhebi Ambelije ka 40 vetë. Ata thotë 40 vetë duhet me konë vendas. Se me konë 39 vendas, veç një unë një mësafer, nuk ju pranuhet gjymoja se o doshtë 40 vetë me konë vendas. Tem, këmë edhe bashkështot. Së po thëmë që të gjitha medhebet, nga se medhebet tjera kanë mendim pjetër, nuk e kanë këtë kusht. Mi foq me të regua, apëtën se si ndikon që këj kusht për më arrit e kuota e gjemotit. Se këta kërë thojnë duhet me konë gjemotit vendas, e kam fjallin gjemotit gjithë duhet me konë vendas. Maj numri për cilën lidhet gjemoja. Qovë se e thu 40 vetë, 40 duhet me konë vendas. Qovë se 39 një vendas, një o mësafer së në lëgjit e gjemo, e të falin drek. Apo këta që thojnë 12 vetë, 11 me konë vendas, i 12 me konë mësafer, thojnë atëherë dhe të këthejnë e të falin dhe më thonë drek, e mësë të falin gjumo, edhe pse po thëmë kjo është nështë të vetëm të hëmbelit, nuk e din nështë të akon me dhe pjetër këtë mendim, mi për mendimin maj saktor se nuk prish pun, edhe në qofë se faktikisht dy vetë janë vendas, i tretë është mësafer, nuk prish pun dhe më thonë të numri edhe gjumoja tina pranohet, edhe gjumoja tyre pranohet, edhe nuk është kusht pa tjetër me konë gjithë, dhe më thonë mësafer, më vendas. Se në rrasë të konkret, qovë se në shkojmë në adikojmë përëndim, edhe ka mundësi me kone i gjamije vogël që si kone është 23 vetë, edhe hoqëja është mësafer se ka shku për 2-3 ditë, edhe e falë gjimon, a me thonë tash që si pranuhat gjimoja se në më thonë në hoqëja në pas këtë mësafer, edhe hoqës nuk i pranuhat gjimoja, e kështë në mëralë që realisht këtë mendim nuk e dije, dhe më thonë që e thëtë dikush përveç tyre, edhe kjo është mendim i dëpt që nuk e kthejet kaj. Një qështje që duhet me e dalu është këtu. Të qështja dhe kohës, thash gjumon së gjumo, qovë se pak për asë me hi këndia, marën të këbir, imami me gjematin, e kanë mëri gjumon. Edhe 2 minuta hinë, ose 1 minutë hinë një këndia. Para se me i 1 minutë i këndia, hoqja a krytë i hytëbën edhe dulë në vend vetën e po bëhojnë në rështë e safë e po marën të këbirë. Qëpë se ka marë të këbirë imami me gjematin, pak para se me i këndia, e kam rije dhe më thonë gjumon. Mirë po, nuk është që shtët të gjemati. Qëpë se gjemati vartë vonë, edhe të është nuk ka bo dukuri, dhe më thonë, shumë vonë për në vinë, dhe më thonë gjumoha. A pejgamberi sa sëllim ka thonë, sa i cili vjen në orën e partë gjumos, e ka shpërblimin si me prej korban një deve, si me prej, aj që vjen në orën e dytë, e ka shpërblimin si me prej korban një lopë, aj cili vjen në orën e tretë, si me prej korban një dele, aj cili vjen në orën e katërt, si me prej korban një lopë, a i cili vjen në orën e 5, si me dhonë një ve, edhe dhe se ka thonë që thjesht kur vjen imamin ngrizet në hytbe, praktikisht edhe me laqet i mbyllin ato librat e veta me të cënët i kanë regjistru njerës që vinë në gjami. Mirë po fatkecisht po thëmë, po në ndodhen qëpesh në vanohen gjemati. Hoxha është në hytbe, nështë a e kry në hytben,
edhe mend zinë është e mërinë namazin e më lidhë në gjumë me ta. Në qofë se e kam rri rekatin e parë, e kam rri gjumon. Në qofë se e kam rri e rekatin e dytë, para se më u këthy imami pëj rukuje, e kam rri gjumon se e kam rri qëtë reqatë. Ama në qofë se është hoxha në rekatin e dytë, edhe u këthy pëj rukuje, e ti qëtër u lidhe me imam me falë gjumon, atër dhije që gjumon nuk e kem ri, se t'ka ik gjumoja nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush e mrin një reqat prej gjumos, le të e plëcën në reqatën tjetër se kam ri gjumon. A kjo që i ka ik edhe rukuja e dytë, në rekat dytë, faktikisht kjo mos kam ri një reqatë, kjo e kam ri një pjesë të një reqatët, e që realisht mas rukuje ma nuk lagritet që e kem rritë imamin. Gjithasht namazet normale, që fëse imami u këthy për i rukuje, jena të e falë përshanë qëta shakshomin ose jacin, u këthy imami për i rukuje që e rekat të të shkoj, nuk e lagritet që e kem rritë qëtë rekat. E nuk duhet me lagarit kur të përplëtsojsh atë rekat se e ke nëzon imamin mas rukuje. Që fëse kështë nëzon para rukuje, e ke nëzon qëtë rekat. Edhe në të gjumoja, në qovë se e kem rije imamin në reqat dytë, para se mu qu për i ruquje, e kem rije gjumon. U qu imamin në reqat dytë për i ruquje, realisht ka shkue tyje, dhe më thonë, ajo gjumon edhe duhet me falë më sandena dreken. Kjo është kushti i tretë, kushti i katërt, thujnë djetarët është që hytben e gjumos bëhet para namazit. Kusht? E këni po Bajrami, e ka të kundërten. Bajrami e ka namazin mas pari, mas andinja e ka hytben. Ndërsa, qështja e gjumos është kusht për më të pranu gjumaja, që thjesht me bajt hytben, me majt hytben mas pari, e masanena me e falë gjumon. Se mja ndru vendin, me thonë, hajde pja njësu me namaz, pe falim dyre qate gjumon, e masanena pe mojnë a hytben, nuk ka hytbe se jau ke, dhe me thonë, ndru vendin qështjeve, edhe ka pothuje se konsenzus që duhet me konë, dhe me thonë, hytbet para gjumoje. E hytbe se hytbe, i ka dhe dhe regula, dhe kushte që ju veçenini hoxhen, që ka përthët, ama nuk e dinit dështa se cila të bën me to e cila të zbën pa to. I kanë cekë një 10 kushte për mu pranua hytbja. Se qëfë se si realizën qëto kushte, dhe më thonë aja hytbe ka metë mongo. E para kanë thonë vaktin. E vakti e kalëzumë që është e lidhën me vakt gjumas, me vakt drekës. Si pas mendimit shumicis, e majtë e hytben, masi që ka hidreka, s'ki gajle, se e ka majtë hytben vakt vetën. E majtë e hytben, para se me hidreka, si pas mendimit shumicis, e ka majtë hytben jashtë vaktit, s'ki hytbe. Pra kushti i parë është, mu majtë hytbja në vakt vetën, kur hynë gjumaja, të shumica hynë mas dreke, masi që të hindreka, të disa me hambeli hinë pejnë namazit Bajramit, dhe shumica e tyre, apo djetëdharve me minën tyre hinë pak para se me hi dreka. Mirë po, pa tjetër duhet më majtë hytbja në vaktin e vetë. Nuk mundet më majtë hytbja dhe më para se me hi vakti. Kjo është kushti parë, kushti dytë është i hytbë stuen që njeri ju me falendru Zotin. E ke po që vazhdimisht sarë hypëm në hytbë, fillimisht e filloj me falendrim të Allahu të Azogjel, nga se kështu në kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Xhabirit që tregon se pejgamberi sasëm në hytbet e tina e falenderon të Allahun dhe madhron të atë. Kjo ka qenë adeti dhe sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përveç sajna kanë se kusht tjetër me ra salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se thuin natë ibadet që thjesht është i lidhur me falendrim të Allahut, a i pashtu duhet më lidh edhe me salavat për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
dhajnë shembë të tjerë, thujnë, a këni pas e zonën, thujnë, a shhedu në la ilaha illallah, mirë për meherë mësonja, thujnë, a shhedu në Muhammedun Rasulullah, ja bashkan gjitëm, dhe më thonë, shahadetin Muhammedun Rasulullah, shahadetit la ilaha illallah. Edhe këto në hytbe, mas falendrimit Allahot Azzevgjel, duhet me të shu salavatën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kanë thonë, duhet me lezu Kur'an në hytbe, kur të majtë hytben dhe qatë këshilën në hytbes, nuk bën me majtë nështë a hytben hoxha 20 minuta edhe kun mos me përmen fjallë të Allahot Azzevgjel. Nga se kjo nuk është tradit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se pejgamberit se me ka post tradit, ka lezu ajete më te për se njo. Varsesh pejtemës atë që ka dosh me këshiluar, mirë po hytbja atina nuk ka qenë e thot prej argumenteve nga Korani. Edhe pse shojmë ka herë në disa gjallarë, lëshohen në për analiza, lëshohen në për politike asen edhe shkon hytbja dhe asen edhe kun nuk përmen asë në jetë koranur, kjo nuk është sunet e pejgamberit së sëllim nga se thash ka pej djetarëve, këto e kam bo kusht hytbës, që pëse të shkon hytbja edhe spaku një jetë koronit nuk e ke përmen, nuk ky do më thonë hytbë, kanë cekur do më thonë numrin me konë, kanë cekur me ngritë zonin që me nije, ju me folvet me veti, se hytbja nuk e ka atë karakter, se hytbja ka këshil dhe duhet me dëgjuhet tjertë, me pas njetin, me këshilue, me pas frikën Allahot Azzevgjel dhe mi përmbajt mësimeve të Allahot dhe mi largu haramave, dhe më thonë që edhe këtë të kemë këshil, e kemë tradit dhe ne në për hytbe tona të njetat e thujna, kanë cekur dhe më thonë të nëshe, aja që e ceka me herët që me konë vendas atat sët aji cili mon hytben, kanë cekur që mësë me konë për atyre që nuk e kanë obligim hytben. Tash, përshamë mësafire se ka obligim hytben, këta kanë thonë, asë nuk e ka, nuk i pranohet, në qofë se mon hytbe, qofë se është fmi, se ka obligim, dhe më thonë gjumon, nuk e ka asë i pranohet, edhe në qofë se mon hytben, qofë se është rëbë, se ka obligim gjumon, edhe në qofë se mon hytben, thjesht nuk i pranohet hytbe atina, këta kanë cekë, kësë me dhebë, mirë po, nuk është mendim i saktë, se përket disa piktune kushteve me dhebe të hembeli në rrasën konkret, ata thëjnë që janë në obligime këjtë kushte. Mirë po, njëtarët thëjnë se me falendru Allahun, me që salavat për ingamberin, sallallahu alaihi sallam, me i këshilua, me apostrigin Allahot Azzevgjel, me përmen një jet nga Koronis më spakti, nuk është kusht bazik i gjumas, mirë po është prej vajibateve të gjumas, edhe kushtën e fundit që ne kanë cekur, kanë thonë që duhet dëmohon zi e këni pa, që ne e mojmë hytbën e parë, ulem e pëshojmë, disa sekonda e masandin ngritim e mojmë hytbën e dytë. Nga se kështu t'i ka mojtë për nga mberi, sësëm hytbën e ka nda në dy hytbë, edhe thonë që kjo ndarja nuk duhet me konë ndarje madhe për hytbës parë edhe hytbës dytë, që me thonë, hej, që ka bo me hoxhin, e ku me të hoxha sene. Apo, hytben pej namazit nuk duhet me nda shumë. Me majt hytben e tash me nalë na, hajtë të njësëm me knu një ashere, ose hajtë të bojmë një dhikër, ose diçka sene, në i ligjerat e sene tjetër, e me shkëput hytben pej namazit mirë, po duhet me konë edhe hytbja e parë, edhe hytbja e dytë, me në ndërprejë shumë shkurt, edhe në gjitas njëra me tjetërën, mirë po edhe hytbja gjumas, me namazin e gjumas, në më thonë mund me konë me një shkutje të shkurë, desa të rështohen safat, desa të këshila një mame, që e me i drejtu safat, mirë për mos me pas shkutje të madhe. Këto ishin disa qështje se përket, në më thonë kushtëve gjumas, duke filluar me të se kërë hinë koha gjumas, sa duhet me konë numri atyre që duhet me plëcu për me ju bo kabul gjumaja, me konë vendasat atë cilën e falë gjumon, edhe hytbjet më majtë para gjumaje, edhe i cekon njësa kushtet se duhet me realizue, dhe më thonë për me majtë hytben, dërsa në ligjratën e radhës, dhe të i cekon njësa qështje që jenë edukat, që jenë mëstehabate, që jenë sunete, për atë cili, dhe më thonë, prezentan dhe fal gjumon, wa akhiru davane, alhamdulillahi rabbil alemin, wa sallallahu wa sallam ala nabijina Muhammed,